Të fillojmë atëherë. I nderuar i Zoti Jehov, të nderuar pjesëtarë të qeverisë Kosovës, të nderuar praneshëm, zoni dhe zotrinj. Më lejoni t'ju uroj mirëseardhje në takim të sotëm ku do të flasim për një temë jashtëzakonisht të rëndësishme, atë fuqizimit të grave në ekonomi. Përderisa gratë përfaqësojnë gjysmën e popullsisë Kosovës, pozita e tyre në ekonomi dhe në shoqëri përgjithsisht nuk është proporcionale, qoftë si punëdhënëse apo si punëmarrëse. Përballë këtij sfundi, para më shumë se një viti, Instituti Riinvest është angazhuar së bashku me ndihmës dhe organizata tjera të themeloj forumin ekonomik të grave. Ky projekt, i financuar nga USAID nëpërmjet ATRC-s dhe i zbatuar nga Riinvest, ishte i fillimi i bashkëpunimit formal të këtyre 11 organizatave bashkëthemeluese të forumit ekonomik me qëllim fuqizimin ekonomik të grave. Më lejoni që në këtë rast të falenderoj përzemërsisht USAID dhe në veçanti ATRC-n për këtë mbështetje domethënëse në mënyrë që të krijojmë një koalicion formal drejt këtij qëllimi. ATRC ka arritur që të krijojë efekt sinergjik edhe me projekte tjera që efektet e projektit tonë të jenë edhe më të mëdha. Sot Forumi Ekonomik i Grave është antare e plot në Këshillin Ekonomik për Zhvillim Ekonomik, e cila në vetvete përfaqëson një platformë të rëndësishme të dialogut publik-privat me potencial që të formsoj politikat publike në mënyrë që të sigurojë një zhvillim të qëndrueshëm dhe gjithëpërfshirës. Në këtë këshill, Forumi Ekonomik i Grave në vijimësi merr pjesë dhe ofron rekomandime për përmirësimin e pozitës së grave në sferën ekonomike. Aty, ky forum arrin të artikulojë në mënyrë të përmbledhur kërkesat që dalin nga hulumtimet e ndryshme që adresojnë çështjen e zhvillimit ekonomik të grave. Puna e forumit në vitet e fundit është karakterizuar me përkushtim të anëtarëve për të përpiluar agjendën nacionale për grua në biznes, një dokument gjithëpërfshirës i angazhimit të nevojshëm politik dhe shoqëror në fushën e mbështetjes së grave në ekonomi. Kjo agjendë është përpiluar nga të gjeturat e hulumtimeve që analizojnë pjesëmarrjen e grave në tregun e punës, si punëmarrëse dhe si punëdhënëse, duke fokusuar në barrierat që gratë i hasin dhe mënyrat se si këto barriera do të mund të kaloheshin. Agjenda do të shërbejë si një dokument avokimi nëpërmes së cilit forumi do të avokojë për çështje të rëndësishme të identifikuara në këto hulumtime. Agjenda nacionale për fuqizimin ekonomik grave është fokusuar në fushat të ndryshme, të identifikuara nga anëtarët e forumit. Ndër tjera, fushat me interes përfshin, së pari, rekomandimet për ndryshimin e dispozitave të ligjit punës në mënyrë të veçantë për të përmirësuar lejen e lehonisë dhe përfshirjen e lejes prindrore. Së dyti, rekomandimet që lidhen me përmirësimin e infrastrukturës së kujdesit, e cila është identifikuar si një barrierë e rëndësishme që i përjashton ose kufizon qasjen e grave në tregun e punës. Është inkurajuese të dimë se këtë vit në buxhet janë paraparë në projekt buxhetin i cili pritet të finalizohet dhe të aprovohet nga Kuvendi, janë paraparë ndërtimi 2 qerrë në Prizren dhe në Ravec në vlerë për 450.000 eurove, janë paraparë institucione parashkollore në vlerë për 500.000 eurove dhe qerrë dhe kopshe nga fondet e IPës në vlerë për 750.000 eurove. Ne synojmë që këto angazhime të intensifikohen dhe të vijojnë. Pjesa e tretë e fushave prioritare që i avokon agjenda lidhen me përmirësimin e nivelit të papunësisë nga aspekti i ofertës, pra me fokus veçantë në aftësimin profesional. Ne kemi parasysh se ekonomia e Kosovës nuk performon mirë mjaftueshëm për të absorbuar fuqinë punëtore në Kosovë, megjithatë papunësia në Kosovë ka edhe karakter strukturor, pra nuk ka përputhje ndërmjet ofertës dhe kërkesës për punë dhe shkatësitë tu janë të rëndësishme. Ne besojmë se kjo çështje në mënyrë të veçantë i atakon ose i pengon më shumë gratë dhe avokimi i drejtpërdrejt është i rëndësishëm. Fusha e katërt lidhet me tejkalimin e barrierave të grave sipërmarrëse dhe përmirësimin e mjedisit të bërit biznes në Kosovë. Ne jemi të vetëdijshëm se kjo listë nuk është shtëruese dhe e njëjta është dizajnuar si e tillë. Pra, ne do të avokojmë për këto fusha dhe në varësi të përmbushjes tyre do të avancojmë edhe me tema tjera që janë me interes të fuqizimit grave në ekonominë e Kosovës. Disa tema, madje, janë transversale, pra ato mund përfshihen në kuadër të fushave prioritare të identifikuara përmes kësaj agjende. Si forum ekonomik i grave, në bashkëpunim të ngushtë edhe me organizatat anëtare të forumit, në mbështetje të donatorëve, si dhe miqve bashkëpunëtorëve të forumit, ne do të angazhohemi fuqishëm që të avancojmë këtë agjendë, që si synim parësor ka fuqizimin ekonomik të grave. Më lejoni në fund të ritheksoj se çështja e fuqizimit grave është çështje strategjike, edhe në kuadër të përpjekjeve të institutit tonë për të realizuar misionin e vet.
i cili është zhvillimi i qëndrueshëm ekonomik. Përjashtimi apo kufizimi i pjesëmarrjes së gjysmës së popullsisë e bën të pamundur këtë zhvillim të qëndrueshëm. Rrjedhimisht ne mbesim të përkushtuar që kjo temë të ngritet sa më lart në agjendën e politikë bërësve dhe shoqërisë në tërësi dhe se rekomandimet nga kjo agjendë të zbatohen. Ju ftoj të gjithëve që të përcjellni me vëmendje dhe kujdes shtuar punën e forumit dhe të ofroni përkrahjen tuaj pavarësisht çfarë pozicioni mbani. Ju falenderoj. Më lejoni në vijim t'i kaloj fjalën zotit James Hope nga USAID në fjalë rasti. I promise not to change any of the slides. So, good afternoon, everyone. Merdita Dobrodan. First of all, let me apologize for being a few minutes late. We hit a little bit of that Pristina traffic this afternoon, but I'm really happy to see such a full house and pleased to see such a mix of people, from our representatives from government to all of our civil society colleagues and friends, the media representatives, and of course our partners at Riinvest and our partners at ATRC, who have been so important in making this project successful. I remember it was just about a year ago, a little over a year ago, that we gathered to launch this effort, and with a very ambitious agenda. And you all set out on a journey to create a pathway, a roadmap for addressing women's economic inclusion, one that can be used to advocate with government and with the public, for that matter, on this critical issue, this very urgent issue. This is not an issue for 10 years from now, it's an issue for today. And that is the issue that women in Kosovo face a 40% unemployment rate. They face enormous challenges and struggles in getting equal property rights, and only own about 10, 11% of Kosovo's businesses. These are very, very grim statistics, but the real cost of this exclusion of women from the economic process in Kosovo, it isn't really about those numbers. It's about holding back the potential for Kosovo's economy. When half of the population can't participate, don't have the opportunity, this does not make any economic sense. And at the end of the day, it holds the development of the country back. And economic exclusion is not just about economic opportunity. It's not, again, just about numbers. There's also a physical risk for women as well. And for example, many survivors of gender-based violence in Kosovo have to continue to live with their abusers in that situation because they lack their own property, their own assets, their own collateral. So it's a tough issue. It's an important and urgent issue. And the good news is that there's a lot that we can do to make sure that every woman in Kosovo has choices, has opportunity. And in just the last year, I think we've seen some progress, particularly through your work. From last October, when we launched the event and hit that important milestone, our ambassador was with us, and I want to remind us what he said at the time, because I think it's very important. Ambassador Delowy said, "What makes the forum so special is how it amplifies your voices, bringing them together to deliver your messages with purpose, with unity, and clarity, so that you can no longer be ignored." So those are pretty powerful words, pretty motivational words. And I think it worked, because look at where you are today, a year later. And the hard work that all of you have put in to form this agenda is actually quite amazing. I mean, it started with getting that seat on the National Economic Council, and that's important. As they say, you have to have a seat at the table to participate in the discussion. And then the rollout today of the economic agenda. This is going to drive a dialogue through the National Economic Council and with the parliamentary committees. And I'm happy that so many of the committee members have joined us. All to demand lasting change, to demand more inclusion for women in the economic process of Kosovo. And we're going to hear a lot about that agenda
in a little bit. But I just want to touch on its legislative aspects just for a minute, because we do have representatives from the relevant parliamentary committees with us today. And the proposed changes that we're going to hear about include a host of laws on labor, as Alvin noted, on labor, procurement, pre-university education, public finance. These are all absolutely critical. These are laws that have the power to address some of the real root causes of this economic exclusion that we're talking about. It's about improving access, for example, to childcare and maternity leave, fostering entrepreneurship, giving small women-owned businesses a fair chance to compete for tenders, a level playing field. And it includes improving vocational training. Again, some of the things that Alvin just pointed out, so that women can play and transition into the labor force as they should be able to. And so the Assembly has a big job to take on these laws and amendments in the coming months, to take them on board, to move them through the process, and we hope see them through to completion. It's a very ambitious agenda, but that's Kosovo. We're very ambitious in Kosovo when it comes to producing positive change. And the good news is that we already know that the progress that we dream about is possible in this area, because USAID and many other donors and the government, and especially civil society, you're already working on these issues. You've been working on them for a long time. So I know for us at USAID, we're very proud of some of the programs that are helping support you. Some of them, like the Women in Online Work program, that may be them calling right now. The Women in Online Work program, which has trained 140 women to join the digital workforce, the global digital workforce, and oftentimes working from home when it's not possible to actually go to a job, to be able to work at home. And in just the first year of operations, the Kosovo Credit Guarantee Fund has awarded nearly 75 loans to women-owned businesses with a value of almost 2.5 million euros. That's impressive, and this is tackling one of the big challenges for women entrepreneurs and women business owners, which is the challenge of getting access to the finance, to the credit that they need to grow their business. Property rights is another big area for USAID and the U.S. government in Kosovo. And I think we've seen a lot of success over the last year in getting a public dialogue going on the importance of women's property rights, particularly involving inheritance rights. We're seeing increases in awareness. We're seeing increases in a positive attitude towards the idea that women have equal rights under the law for property, and increasing numbers of women who are able to actually claim their inheritances and own property. Now, there's still a ton of work to do on that, but it's trending in the right direction. And of course, since there's been a number of elections this year, we've been working with partners to increase women's political participation as well, both in the current assembly and within the various political parties, so that those women in the political field can help advocate for the critical changes from inside the system. Now, I mention these projects because it's going to really take all of us working together, all of us to continue to work together to come up with solutions, to find the ways to solve these problems from every different angle until they're fixed. So how to marry legislative change with societal shift and behavioral change, with public outreach and improvements to education and skills building. It takes all of those different angles to solve this problem, to create a positive outcome for what you're all trying to do. And that's the kind of effort that's required to ensure that all of Kosovo's daughters grow up knowing that their dreams and their ambitions carry equal weight in this country, and to ensure that every field and sector and specialty is open to every citizen of Kosovo, regardless of gender. And it's not easy. I know that. And that's why we want to continue to work together with all of you. I have a lot of faith in everyone in this room, in the passion
and the ability to create this change. We're going to continue to support this process. I want to thank you for coming together today. I want to thank you for everything you've done over the last 14 months to bring us to today, and I look forward to really partnering with you in the coming months and years until we get this problem fixed. Thank you very much. Thank you, Mr. Hope. Apart from all the promises that you've made and you've kept, you actually changed one of my slides. No, jokes aside, thank you for, well, yeah. Thank you for a very inspired speech. Pas asaj që e tha Albani, edhe e tha Zotri Hope, mu mbetet shumë ma pak me fol se sa ajo që e kom planifiku në fakt, të u përfshin në mënyrë shumë të gjithëpërfshirë, në mënyrë gjithëpërfshirëse shumë prej pikave që kemi me I prek sot këto. Do ta prezantoj shkurtimisht, do t'i prezantoj rekomandimet që I keni në agjendën që ne keni marrë sot. Kjo agjendë është një agjendë draft për cilën sot presim që çka do që e re, rekomandimi I ri ose mënyrë e re që mundemi ju qas këtë në çështjeve që ne I kemi identifiku, do t'i përfshim do të thotë në agjendën përfundimtare. Agjenda është përpilu, u përmendet edhe më herët, duke u bazuar në hulumtime dhe në punën në terren të organizatave anëtare të forumit, që jemi gjithsej 10 organizata të cilat kanë bë punë të shkëlqyeshme duke u fokusuar në fushat e tyre që I kanë me ekspertizë dhe duke lehtësuar punën e të gjithave pak nga pak në mënyrë që të mos duhet dikush të provojë të gjejë ekspertizën në një fushë që nuk e ka. Agjenda paraqet rekomandime specifike që janë prekin do të thotë aspekte të ndryshme dhe fushat e mbuluara nga agjenda, siç u përmendën edhe më herët, janë ligji I punës, po specifikisht leja e lindjes dhe ajo prindrore, infrastruktura e kujdesit, aftësimi dhe arsimit profesional dhe ndërmarrësia e grave. Pa u vënu, po filloj me lejen e lindjes, gjë e cila është një çështje e cila është duke u diskutuar për një kohë tash, po ne në brenda forumit kemi vendosur që të rekomandojmë një model specifik për këtë dispozitë të ligjit dhe të sigurohet që barazia në mes të grave dhe të burrave në tregun e punës të mos jetë të mos qitet jashtë balancit vetëm për faktin që gratë janë të diskriminuara a priori pse një fundhënës heziton me I marrë në punë për faktin që potencialisht mundën me marrë do të thotë pushim të lindjes. Kozgjatja e lejes totale të cilën ne kemi propozuar duhet të mbetet e ngjashme me atë që është aktuale, po kjo është kozgjatja që do ta ketë do të thotë një familje. Se ne gjithashtu besojmë që në pjesën do të thotë kur bëhet diskutimi për lejen e lindjes, lejen prindërore, të dy prindrit janë përgjegjës për fëmijë, kështu që është e nevojshme që t'u jipen të drejtat e tyre që edhe baballarët I kanë që me ligjin momental nuk parashihen se ju jipen vetëm 2 deri në 3 ditë varësisht prej cilave dispozita parashihen. Propozimi ynë, po kërkoj falje që është pak shtremtë, po propozimi ynë është që të jetë pushimi mjekësor. Pushimin fillestar që nanat e marrin pas lindjes është faktikisht pushim mjekësor dhe propozojmë që të jetë 4 muaj, babai të ketë leje të atësisë prej 1 muaj dhe në total familja të ketë prej 5. Dhe të paguhet 70% e pagës bazë. Leja prindërore të jetë 4+4, të paguhet do thotë pagesat faktikisht specifike, ne propozojmë që të rregullohen me anë të udhëtimeve administrative, që të mos duhet që sa herë që të ndryshojnë këto gjëra me ndryshu krejt ligjin. Propozimi kryesor që duhet ta kemi parasysh për faktin që e dim që këtu ka përfaqësues si të qeverisë, po ashtu edhe të komunitetit të biznesit që janë punëdhënës qendror në tregun e Kosovës, është ideja që në të ardhmen jo shumë të largët të kalojë do thotë pagesa që ju bëhet për këtë pjesën mjekësore të pushimit, të kalojë plotësisht nga punëdhënësit të kalojë tek fondi specifik që do ta bëj mbulimin e këtij pushimi. Përveç kësaj, përveç njërës anë të medaljes që është tek marrja do të thotë tek punësimi, është edhe pjesa të infrastruktura e kujdesit, e cila është shumë e rëndësishme për ne, edhe ajo që përmendi Albani do të thotë ishte shumë inkurajuese që pam që ka hyrë në buxhetin që do të aprovohet ose do të diskutohet së shpejti, është që do të ndërtohen 2 qerdhe të reja. Ne e shohim shumë shaj pozitive, po gjithashtu edhe shumë nevojshme që të bëhet ende më shumë.
do të thotë në agjendë janë disa rekomandime modele të ndryshme që mundën të qenë për investim në rritjen e mundësive për përkujdesin për fëmijë, do të thotë cilat do të bëjnë kombinime në mes të komunave individuale, bizneseve private, donatorëve dhe që të krijohen modelet ideale për komunitete të ndryshme. Modelin e parë të cilin e gjeni në agjendën tuaj është ajo që u përmendë edhe më herët, do të thotë ajo që veç është zgjerimi i kujdesit publik të financuar nga shteti. Një model tjetër që është pak më inovativ faktikisht që ka një aspekt anën edhe private është të krijohet partneritet publiko-privat në mënyrë që të bëhet implementimi i infrastrukturës kujdesit në idenë që financohet do të thotë nga partneritetet publiko-private. Modeli i tretë është inkurajimi i bashkëfinancimit privat të kujdesit për fëmijë. Edhe ky është një model i cili në shumë vende faktikisht implementohet sepse bëhen bashkë bizneset në një pjesë të caktuar, për shembull të qytetit, që kanë punëtorë të cilët kanë fëmijë dhe investojnë në kujdes për fëmijë në atë zonë. Modeli i katërt flet për zgjerimin e qendrave të kujdesit për fëmijë me bazë në komunitet. Një model i cili është provu në Prishtinë, po besojmë që ka hapësim për me u zgjeruar dhe me u implementuar edhe në komuna tjera. Dhe modeli i pestë është mundësia që të bëhet një bashkëpunim në mes të sektorit privat dhe atij publik, që të bëhet subvencionimi i qerdheve private, duke qenë se ka një numër të madh të qerdheve private që ofrojnë kujdes, mirë po faktikisht shumë shpesh çmimi është ai që nuk i lejon familjet që të jenë pjesë e këtyre qerdheve private. Po detajet e këtyre i gjeni do të thotë në agjendë që mos më zgjatën më shumë. Pika e tretë është aftësimi dhe arsimimi profesional dhe duhet mas pari këtu duhet të ceki që faktikisht tregu i punës në Kosovë ka përveç krejt problemeve tjera edhe një problem shumë madhore, ka faktin që nuk gjenden, domethënë kërkesa dhe oferta për punë nuk janë gjithmonë në linja të njëjta. Do të thotë shumë shpesh kërkesa për punëtor nga kompanitë private nuk është ajo që mund ta ofroj tregu i punës për arsye se nuk kanë qoftë ajo arsim profesional ose trajnime të caktuara që i kanë kalu. Kjo bëhet ende më problematike për faktin që gratë janë, do të kanë hasin në papunësi të vazhdueshme, edhe janë të koncentruara në sektorët që kur e kemi bërë do të thotë analizën specifike, ka dalë që në këto sektorë të cilat nuk kanë rritje, po fokusohen në sektorë të cilat nuk po kanë mundësi me absorbu më shumë punëtorë. Për këtë arsye, ne propozojmë që të bëhet rritja e numrit të trajnimeve dhe certifikimeve specifike, do të thotë mapat shkurta që u ofrohen edhe posaçërisht të bëhen të tilla që nëse në rastin kur për shembull edhe mund t'i ofrojnë shkollat profesionale këto trajnime me pagesë, në rastin që mund të përmirësojnë ata vetë qëndrueshmërinë financiare, ato të ofrojnë bursa ose të ketë lehtësira, do të thotë diskriminim pozitiv për gratë kur është fjala për trajnime dhe certifikime në fusha që kanë mundësi për rritje. Normalisht të promovohen sektorët me potencial që kanë rritje, edhe posaçërisht të promovohen sektorët, do të thotë inkuadrimi i grave në aftësim profesional në sektorët të cilët zakonisht e na konsiderohen sektor mashkullor, kushtimisht i quajmë, do të thotë janë sektorë të cilat dominojnë burrat. Pikë tjetër që është me rëndësi është udhëzimet për karrierë, të cilat duhet të bëhen që në Kosovë janë të pakta, udhëzimet për karrierë, qoftë ato në nivele më të ulta të shkollimit, apo qoftë edhe për nxënësit e shkollave të mesme, në mënyrë që ti drejtojnë ka karriera të cilat kanë potencial, do të thotë ka sektorë të cilat kanë potencial për rritje, në mënyrë që të mos mbesin edhe do të thotë tregu të mos mbeten njerëz të papunësuar, mirë po të trajnuar dhe të aftësuar profesionalisht, dhe së fundi promovimi i trajnimeve dhe aftësimit profesional, i cili do të thotë kjo është pjesa e edukimit të masës në mënyrë që të i kalojmë ato që ekziston një paragjykimi që kemi për trajnimet dhe aftësimin profesional. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, duke u bazu do të thotë në ekspertizën që shumë prej organizatave pjesëtare në forum e kanë, është me rëndësi që përmirësimi i pozitës së grave, siç u përmendet edhe më herët nga zotëri Hope, është që gratë bëjnë pjesë një numër shumë të vogël të bizneseve në Kosovë. Është shumë e rëndësi që mënyra që hapat që i marrim të jenë gjithë përfshirëse dhe të bazohen do të thotë në një qasje dhe në një përfshirje të gjithë akterëve që mund të marrin pjesë. Kjo përfshin uljen e barierave,
si qofshin ato administrative tatimore, deri te barierat e ndërlidhura me qasjen e financa. Rekomandimet tona specifike fokusohen në lehtësirat fiskale për bizneset mikro dhe start-up, që janë edhe pse në përgjithësi do të thotë kjo është një politikë e cila nuk i targeton drejt për drejt gratë, mirë po në mënyrë të tërthort i targeton për arsye se gratë kryesisht kanë biznese individuale dhe mikro. Do të thotë nëse bëhen politika të tilla që targetojnë një sektor në të cilin gratë dominojnë, atëherë do të kenë do të thotë ndikim më pozitiv te gratë. Qasja në financa, do të thotë përmirësohet qasja në financa në përgjithësi u përmend fondi për garanci kreditore. Mirë po, edhe aty kemi edhe rekomandime edhe për fondin që ketë lehtësira pak më specifike, do të thotë që targetohen gratë, të mundësohet prokurimi publik afirmativ, do të thotë si qoftë ajo të marrim modelet të shteteve të zhvilluara, që kanë pik ose poena pozitiv për kur bizneset e grave marrin pjesë në prokurim publik, ose të bëhet ndarja, do të thotë specifikave kur bëhet prokurimi publik, të marrë parasysh që gratë janë pronare të bizneseve kryesisht të vogla, të ofrohet mundësia do të thotë të aplikojnë në pjesë të ndahet, do të thotë tenderimi të ndahet në pjesë më të vogla. Gjithashtu, diçka që për ne është shumë e rëndësishme dhe e di që është me rëndësi sigurisht edhe për ju të gjithë këtu, është të garantohet barazi në trashëgimi. Kjo është diçka që faktikisht u përmend më herët që kemi, do të thotë, ka hapa pozitive në këtë drejtim, mirë po duhet që të sigurojmë që ligji i cili ekziston të implementohet në përgjithësi ashtu siç është. Pak më do të thotë mram në lajmet e orës 7:30, nuk po di, në njëra nga edicionet e lajmeve raportuan që faktikisht në rastet kur po ndodh divorci në mes të çifteve të martuara, po ju kërkohet grave që të prezantojnë kupon fiskal për kontributin që e kanë dhënë në familjet e tyre. Do thotë në mënyrë që të ndahet pasuria në mes të dyjave. Nëse dikush e njeh dikon që lëshon kupon fiskal për kujdes ndaj fëmijëve dhe punë në shtëpi, le të tregojnë se sigurisht do të kenë shumë punë. Po kjo është me të vërtetë diçka që për ne është shumë e rëndësishme që edhe kjo të trajtohet. Dhe të rregullohet korniza për bizneset sociale. Momentalisht nuk ekziston do të thotë një rregullim i mirëfillt për bizneset sociale. Këto janë biznese në të cilat gratë janë shumë të involvuara. Në fund, faktikisht, krejt agjenda, krejt të rekomandime të bazuara jo vetëm se kemi pa diçka në teren, ose jo vetëm se kemi bë hulumtime. Është një përzimje të gjitha këtyreve dhe gjithashtu është do të thotë në linjë me rezultatet e analizave ekonomike në mbar botën që tregojnë që në mënyrë që çfarëdo politike të cilat synojnë të stimulojnë fuqizimin ekonomik të grave, edhe në njëjtën kohë të ndikojnë në rritjen e barazisë gjinore, por edhe në rritjen ekonomike të një vendi, duhet të plotësohen kushtet të cilat me anë të këtyre rekomandimeve tona mund të plotësohen. E kushtet janë që të ndahen punë riprodhuese në mënyrë të barabartë. Ne kemi vlerë nga ulëmtimet tona që gratë e punësuara me rroga pak më të larta po fillojnë me nda punë të shtëpisë pak më barazisht me burrat e tyre. Dallimi në paga të jetë minimal ose jo ekzistent, kjo është ideali, është të jetë dallimi në paga, dallimi gjinor në paga të mos ekzistojë fare, të ekzistojë sektori kujdesit i cilësisë të lartë dhe të ketë investime të mjaftueshme në infrastrukturën që e ul ngarkesën individuale të familjeve për kujdes. Do të thotë kur arritën këto kur t'i arrijmë t'i plotësojmë këto kushte, që ne besojmë fuqimisht që duke implementuar rekomandimet që i kemi vënë, jemi në rrugë të drejtë, atëherë edhe çfarëdo politike ose çfarëdo hapi tjetër që mirret në drejtë, do të thotë për të fuqizuar gratë në ekonominë të Kosovës, do të kontribuojë jo vetëm në barazi gjinore, por mbi të gjitha do të kontribuojë në zhvillim ekonomik të Kosovës. Faleminderit për vëmendjen. Tash po e ftoj zonjën Iliriana Gashi dhe po i ftoj zavendministrin Qerkin Dukolli i Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies, zavendministrin Arbër Geci i Arsimit të Shkencës dhe Teknologjisë dhe zavendministrin Faton Faqi të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë për të diskutuar diskutimin në panel. Faleminderit. Një dita, mirë se keni ardhur të gjithë. Është kënaqësi që t'jem
ta moderoj këtë panel, ku besoj që është bërë kombinimi i tre zëvendësministrave të cilët do të jenë në të vërtetë aktor kyç në implementimin e agjendës në të cilin kemi punu. Ministria për punë dhe mirëqenie, Ministria e Arsimit dhe Shkencës së Teknologjisë, edhe Ministria e Tregtisë Industrisë. Do t'ja japim fjalën zëvendësministrave që ta thonë fjalën e tyre, unë nuk do të flas shumë, përveç në fund kur ju do të keni mundësinë me bërë pyetje nëse keni. Zëvendësministri i Ministrisë Punës, zot Mishet Kendukulli. Faleminderit. Nderuar zonë deputete, zoti Haps, gjithë ju kanë mysafir në këtë takim. Vetëm e shpreh konsideratën time të lartë lidhur me dokumentet që kemi prodhu, ju Saidi, Atërëseja dhe Instituti Riinvest. Tani ma veç kemi një agjendë nacionale për fuqizimin e gruas përpara dhe besojmë që kjo agjendë jo vetëm që na bën mirë, po gjithsesi na obligon që këtë agjendë faktikisht ta fuqizojmë dhe ta implementojmë drejt për drejt në jetën praktike, në mënyrë që fuqizimi i gruas tjetë edhe në aspektin praktike, jo vetëm në fazën e dokumenteve. Ajo që fillimisht dëshiroj të potencoj është se para se me vinë detaje edhe me diskutë çështje për cilat u prekën edhe cilat i dënë nga studimi, është se Republika e Kosovës me kohë realisht ka tregu shefëve e vetë se përket agjendës gjenore, që ka të bëjë edhe me strukturën gjenore dhe me fuqizimin e gruas, edhe në aspektin politik, edhe në rrafshin e vendimarrjes, po tani ma jemi dëshmitarë në rrafshin ekonomik. Pra, jemi ndërparë në rajon që kemi kriju, faktikisht një kohort që nga viti 2001, mbi ato që quhet në 30% që ngruan në vendimarrje politike, quhet nivel qendror, quhet nivel lokal. Si kemi pa një shembull të mirë të gruas menaxhere në komuna, kemi pa resore ministrore, kemi pa organet e pavarura, kemi pa në organet e sigurisë, qoftë në ajo femna domethënë nivelet më të larta të policisë, të forcat sigurisë Kosovës, gjithsesi në KQZ, në media, në ndërmarrësi, por ajo që ishte faktikisht që na bani më krenu gjithë si popull ishte ne kishim edhe një grua presidente Blan. Gratë si pjesë e shoqërisë tonë ne konsiderojmë që janë një kapital strategjik për vendin, për cilat do dojnë fuqizu dhe dojnë çu përpara. Cila është gjendja e gruas sot? Po përmendur realisht ligji i punës, ne kemi ligjin aktual të punës, për cilin besoj që tashmë faktikisht gjithë e dimë sepse ky ligj nuk ka treguar pritjet e duhura se përket fuqizimit gruas, rolit saj ekonomik e aq më tepër kur bëhet fjalë për pushimin e Leonis, i cili reflekton gjithsesi te punësimi i qofti gruas, qofti i botës mashkullore, domthonë edhe i burrave. Realisht ne jemi në fazën kur e kemi pas rekomandimeve që kanë ardhur, qoftë nga Inspektorati i Punës, qoftë nga organizata të tjera, se ky ligj do të ndryshohet. Ne për vitin 2018 kemi parapon plan legislativ që fillimisht domthonë në muajin e parë të vitit 2018 të hartojmë koncept dokumentin, jemi në rrugë të mirë në hartim të koncept dokumentit dhe besoj që në muajin e parë ne do të dorëzojmë koncept dokumentin dhe pa humbur kohë do të vazhdojmë faktikisht me përpilimin dhe me hartimin e ligjit të ri punës, ku besoj që gjitha këto pjesëmarrës, gjitha grupet e interesit do ta kenë mundësinë të japin kontributin e tyre dhe të nxjerrim një ligj sa më suksesshëm, sa më efektiv sa i përket jo vetëm çështjes së lindjes, së leonisë, po dhe që faktikisht ka përmbush gjitha obligimet për cilat ky ligj faktikisht e ka qëllimin dhe do duhet të ishte në funksion plot. Pra, po mendojmë që dikon në 3 muajin e tretë vitit 2018, besojmë para verës apo në fund verës, në fillimin e vjerës, dikon nga muaji shtator, ne ta kemi edhe projekt ligjin gati, cilin do ta dorëzojmë qeveria dhe prej aty të administrohet drejt Kuvendit të Republikës Kosovës, faktikisht për të miratuar ata. Ky është rrafshi i parë për cilin ne po angazhohemi si Ministri e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Realisht ne dëgjojmë këtu edhe agjenda tjera faktikisht, se përket asaj ku ne mund të kyshmi është aftësimi profesional. Ne kemi 8 qendra të punësimit dhe aftësimit profesional, realisht me dikastere të ndryshme që ofrojnë faktikisht profile të ndryshme, dhe ne mendojmë që deri më tani edhe kemi vënë një punë të mirë,
sa i përket aftësimit profesional, jo vetëm për femrat, por për gjithë qytetarët faktikisht kërkues që janë të regjistruar paraprakisht në zyrat e punësimit të Republikës së Vendit, por gjithashtu edhe për vitin 2018 kemi paraqur një plan që besojmë që do të jetë ambicioz faktikisht sa i përket aftësimit profesional të femrave me tekste veçantë, po përsëris vetën të femrave sa i përket përgatitjes tyre për tregun e punës mbas studimit që bëhet faktikisht. Ne jemi në fazën finale dhe faktikisht e kemi planin e punës për vitin 2018 të agjencionit të punësimit dhe besojmë shumë që ky plan i joni do të implementohet pikë për pikë ashtu siç kemi parapo edhe me buxhetin e Republikës së Vendit, po edhe me ndihmën e donatorëve që do t'i kemi realisht për projekte të caktuara dhe besojmë që do ta fuqizojë rolin ekonomik dhe kjo do të ndihet faktikisht efekti i këtij plani i zbatuar në praktikë. Këtu ishin fillimisht ajo që dashna me potencu, besoj që jemi në dispozicion plot për gjithë pranishmit realisht, për të përgjigjur pyetjet eventuale, por gjithsesi për të bashkëpunuar edhe në kohën kur të ta kemi realisht hartimin e ligjit punës. Unë besoj që edhe partnerët social realisht kanë me pas konsideratën e duhur, faktikisht sa i përket pushimit të Leonis, cili do që tjetë ai versioni final i këtij projekti. Besim të hapur për bashkëpunim, gjithsesi besim të hapur për të fuqizuar rolin e gruas në vend. Faleminderit ju. Faleminderit zëvendës ministër Dukolli, si duket jemi mu në kohë kur duhet, nëse jo jeni të paraqo që ligji i punës do të rishikohet. Po gjithsesi është në agjendën legislative, besoj që edhe më pëlqeu shumë shprehja juaj që gruaja është kapital strategjik. Po shpresojmë që edhe në qeveri do të merret parasysh, edhe pse nuk po shohim shumë gra ministre, po që roli i atyre që janë do të jetë gjithsesi i madh. Unë mendoj që qeveria e Republikës Kosovës vazhdimisht e ka pa grupin si asë strategjik vendit dhe faktikisht ne po shkojmë drejt asaj që në vazhdimsi do të kemi gra lidere qoftë në rrafshin lokal, qoftë në rrafshin qendror, ku në agjencione koore, sepse kanë tregu që dinë udhëheq mirë edhe rezultatet e tyre janë pa me kohë. Faleminderit shumë. Zotnjo Arbërgeci, zëvendës ministër i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, që është e juja. Tashmi, faleminderit shumë, përshëndetje për gjithë, i nderuar drejtori i misionit të Sajtit, Dr. James Hope, nderuar përfaqësues të Institutit Riinvest, nderuar zëvendës ministra, nderuar përfaqësues të rrjeteve të grave në Kosovë, shoqatave të grave, nderuar pranishëm, nuk po e përsëris zëvendës ministrin, po mundohem të vazhdoj aty ku e la. Fillimisht të vlerësoj shumë punën e Institutit Riinvest dhe bashkëfinancuesve ose financuesit të Sajtit dhe implementuesit të ATRS për të na sjellë një dokument jashtëzakonisht të rëndësishëm për një temë shumë të rëndësishme. Sapash këtu pjesëmarrja e një rrjeteve të grave edhe e gjitha faktorëve që kishin kontribuar në këtë dokument, mund të them shumica prej tyre ishin rrjete të grave, shoqata ekskluzivisht që merren me punë të grave. Thot nëse fillojmë nga kjo pikë kuptojmë që këtu në këtë dokument nuk kanë kontribuar shumë burra. Do thotë ende jemi në atë fazën kur gratë kontribuojnë për gratë. Dhe kjo njëherë anë është pozitive për vetëdijsimin e gruas për të kërkuar drejtat që i takojnë. Dhe në anën tjetër është negative që burrat ende nuk po gjejnë forcë për ta trajtuar këtë çështje me rëndësinë dhe përkushtimin e duhur. Na përmendet edhe qeverinë, sigurisht që pjesëmarrja e grave në qeveri nuk është ajo që duhet ishte. Dhe nuk është në proporcion me edukimin që e kanë gratë dhe femrat në Kosovë. Fatmirësisht sot kemi gra femra në Kosovë që edukohen, shkollohen jashtë shtetit, brenda shtetit dhe mund të udhëheqin pozicione të rëndësishme në institucionet e qeverisë të Republikës Kosovës, edhe në vendimarrje dhe do të ishin padyshim të suksesshme. Kjo nuk ka ndodhur. Ende në Kosovë fatkeqësisht flasim për kuota gjinore. Kuota të punësimit, kuota të pjesëmarrjes në parlament dhe përderisa flasim për kuota, do thotë ne jemi larg krijimit të standardeve të barabarta për të mos diskutuar më çështje gjinore, po në një situatë kur secila gjini do të kishte hapësirën që e meriton veçita. I përmenda këto dy elemente për të treguar që institucionet e Republikës Kosovës kanë shumë punë për të bënë këtë drejtim. Ky dokument që na ofruar sot është jashtëzakonisht i vlefshëm
dhe do të mund të jetë në funksion, do të thoja më shumë të Ministrisë Punës me Qenjes Sociale për të adaptuar legjislacionin në konform këtyre kërkesave, por edhe në kuadër të Ministrisë Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, një angazhim për të investuar në edukimin dhe shkollimin e femrës. Do të thoja ka një ndarje në mes të femrave në Kosovë, atyre që janë të shkolluara me shkollim superior, dhe ndoshta një kategori e cila kanë ngelur tërësisht anash dhe larg mundësive për të edukuar, për të shkolluar dhe për të përgatitur me një profesion për tregun e punës. Do të thoja që ndoshta ky do të jetë nga prioritetet e Ministrisë së Arsimit përmes shkollave për aftësim dhe arsim profesional dhe qendrave për të trajnuese, që t'i mundsojmë këtyre femrave që ndoshta kanë qenë të marginalizuara, këtyre grave, që të kenë një profesion i cili do të ishte përkitazi me kërkesat e tregut punës dhe konform kërkesave aktuale të tregut punës. Dhe në këtë drejtim ne mund të shpreh këtu edhe vullnetin e ministrit zotit Bytyqi, ministrit të Arsimit, për të ofruar bursa, për të ofruar mbështetje për secilën femër e cila ka nevojë që të fitojë një profesion, i cili do të mund t'i garantonte asaj një punë dhe një mirëqenie. Dhe këto mund ta bëjmë edhe nëpërmes qendrave të aftësimit dhe arsimimit profesional, qendrave për trajnime profesionale, ku do të mund t'i mundësojmë që të ketë paktën një profesion përmes të cilit mund të sigurojë një vend pune dhe mund të integrohet plotësisht në shoqëri. Edhe një herë vlerësoj shumë këtë prezantim, këtë studim, i cili pa diskutim ndoshta na vendos edhe ne institucioneve në binar të duhur të vendimarrjes konforme kërkesat që kanë sot gratë në Kosovë. Faleminderit shumë dhe kjo për pjesën e parë mandej mund të vazhdoj me diskutimin. Faleminderit shumë zotni Zëvendës Ministër, zotni Zëvendës Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, zotni Fatun Tofçi. Faleminderit. Kolege me tha që gratë janë aset kapitalin të shtoj këto një fjalë të nëse të urë popullore që thonë që kush ka vajza ka botën ka, unë po vajtuar me ato sepse gjenia femërore të ditë menaxhoj edhe në biznes, kush di me menaxhu me familjen dhe ekonominë familjare. Vi nga përshëndetje për zotin Hop, profesor i Sajlit, përshëndetje për Alvonin, drejtorin e Riinvestit dhe parapolësve të me dhe parapolësve tim, në emrin të ministrit dhe në emrin tim personal i përshëndes edhe për gjithë pranishmëve të pjesëmarrëse në këtë takim. Unë vij nga një dikaster që menaxhon me tregtinë e branshës të Kosovës, një dikaster që ka bazën kryesore të zhvillimit ekonomik dhe të zhvillimit të ambientit të bërit biznes. Para se me fillu të pjesa asaj që çka ka bërë ministria, aktualisht ministri dhe kabineti qeveritar i taneshëm deri me tani, më lejoni që të paraqes disa statistika që ministria nga vijone ka suportuar, ka ndihmuar në këtë drejtim organizatën e grave, po njëkohësisht për biznesin në Kosovë. Në periudhën 2014-2016 në bashkëpunim me IOM-in janë subvencionuar 36 biznese, nga të cilat 6 kanë qenë me pronësi të grave. Po ashtu në këtë periudhë kanë përfituar 26 ndërmarrës potencial, që kanë themeluar bizneset individuale, domosdoshmë bizneset të reja, nga 26 ndërmarrës potencial 17 të tyre kanë qenë të gjinisë femërore. Në projektin shërbimi i këshillave, po ashtu në të kaluarën janë ofruar këshilla për trajnime 204 ndërmarrje, ku 59 nga përfituesit kanë qenë ndërmarrëse të gjinisë femërore, këto janë realizuar në bashkëpunim me donatorët tonë që i kemi të përhershëm. Organizimet e panajirit gratë në biznes 2015-2017 në Prishtinë janë realizuar 3 panajiret, cilat janë subvencionuar komplet nga Ministria e Tregtisë dhe Industrisë dhe kanë marrë pjesë rreth 150 biznese me orësi të grave. Konsideroj që kanë qenë komplet biznese të grave, të menaxhuar nga gratë, cilat kanë pasur mundësi të ekspozojnë gjitha produktet e tyre vendore. Përmes projektit Internship Business nga viti 2014 deri në vitin 2016 përfitues për në praktik 2 orë kanë qenë 382 studentë dhe posa të diplomuar, për tyre kanë qenë 250.000 kanë qenë gjinisë femërore, që do të thotë gjithmonë i kemi vënë përparësi gjinisë femërore si ministri. Te baza infrastrukturës ligjore. Ministria, aktualisht ministri dhe kabineti, ju e dini se qeveria aktuale gjithmonë para se të inkorporojë vajtë pjesë ndryshimin e ligjeve,
gjithmonë ka ndëgju biznesin, gjithmonë ka pas kontakt me biznesin, gjithmonë ka krijuar urat komunikimit direkt me biznesin dhe gjitha kërkesat dhe idetë, nevojat relevante që i ka identifikuar biznesin, neve i mundu me i përshtatë dhe me plotësu normal në plotësim ndryshimin e ligjeve pa e cënu të drejtën në MSA dhe CETës, që realisht Ministria e Tregtisë dhe Industrisë për vitin 2017 ka plotësu planin vjetor, edhe këto ndikime relevante pozitive do të rrehen vitet në ardhshme. Domethënë, gjitha plotësimet e infrastrukturës së zgjuar që i foli edhe paraportja ime janë përmbyllur. Njëkohësisht, përveç pjesës së plotësimit ndryshimit të infrastrukturës ligjore në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, neve kemi një agencion të veçantë, agencioni për provës të investimeve që quhet KIESA, ku ky departament përveç menaxhimit të fondeve që ka Ministria koordinohet dhe bashkëpunon me gjithë donatorët që ka bënë një punë të mrekullueshme, si risi e re për juve gratë, për herë të parë, më thonë gravat në biznes, për herë të parë Ministria e Tregtisë dhe Industrisë në planifikimin bugjetor për vitin 2018-2020 ka paraqë grantet planifikimin e granteve bugjetore që do të ikën me kriteret që cakton Ministria. Domethënë, për vitin 2018 kemi planifikuar dikon 850.000 euro grante për bizneset vendore, domethënë ndërmarrjet e mesme dhe vogla që besoj se do të keni fatin edhe ju si grad biznes ose si bizneset personale të tuaja të aplikoni bazë duke plotësuar kriteret që i parashkron Ministria dhe të fitoni grante subvencione në bizneset tuaja. Paralelisht me planifikimet e granteve, Ministria ka paraqur 250.000 euro subvencione në rastin konkret që u fola për paraqurë vetëm. Ato subvencione do të jenë normale për pagesat ose për ndihmat, subvencionet që pjesëmarrësin e panajet të ndryshme ndërkombëtare pse jo edhe vendore. Para pak ditësh, kujtojmë ditën datën 13 muaj, ministri Hasani ka nënshtruar një marrëveshje me një fondacion zviceran, domethënë me një departament federal për punë të jashtme të Zvicrës që vepron përmes agencionit zvicrës për zhvillim dhe bashkëpunim fondin prej 7.280.000 euro. Konkretisht ky fond orientohet për promovimin e punës në sektorin privat, që do të thotë komplet e dedikuar e sidomos me tekst të veçantë, marrëveshjen e kemi të draftuar në general. Konkretisht ky fond dedikohet tek gratë ose gratë në biznes. Për fillim kas kisha moderatore, nëse ka diçka do të jem i gatshëm ti përgjigjem. Faleminderit. Faleminderit shumë. Një faleminderit gjithëve, është inkurajuese me ndi fjalë spari pozitive. E dyta, vullnetin që apo dëshirën që edhe burrat të jenë më të përfshim në çështjet e grave, s'po dia mund të ndajmë çashtu, sepse ne edhe pse jemi shoqata që punojmë në çështjet e grave, në të vërtetë indirekt punojmë në çështjet e burrave. Se gjithmonë janë pjesë e jetës së përbashkët. Kështu që barazia gjinore është edhe e drejtë e burrave në të vërtetë në mënyrë indirekte. Po e hapi mundësinë për pyetje, për debat. Mirlinda, mandi sënda. Mikrofoni. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve, quhem Mirlinda Kusari Porrini, përfaqësoj shoqatën afariste të gruas Shira. Faktikisht ju falenderoj që keni gjetë kohë zëvendës ministrat marrë sot më bashkangjit, se zakonisht që përmendet, kam punu faktikisht gjitha shoqatat e grave si zakonisht. Mirë po, e në fazën finale, prap ju jeni prezent me ndëgju ato. Unë kam disa pyetje për zëvendës ministrin e punës. E para është se e përmendet të fazën finale të planit të punës, dhe shpresojmë që këto rekomandime të cilat kanë dalë nga agjenda nacionale për fuqizimin ekonomik të grave do t'i merrni parasysh. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me Ministrinë e Punës, mirë po me 3 ministri. Domethënë se janë rekomandime të cilat janë shumë të domosdoshme për të ecur përpara dhe për më pas edhe gruaja me qenë parapart në shoqëri. Pyetja tjetër është më intereson shumë të di sa i përket shkollave profesionale, i përmendet
ne shumë mirë e dim që këto shkolla profesionale sa i përket grave ato nuk e gjejnë veten as pak, sepse janë të gjitha ato profile të cilat ofrohen, ka shumë pak. Ka kurset kompjuterave, mund me thonë, mirë po nuk janë ato profilet të cilat mund të përgatitin gjinin femërore sa i përket kërkesave të tregut të punës. Prandaj, është mirë që fokusohemi së bashku dhe në bazë të kërkesave dhe nevojave të tregut të punës të krijojnë edhe programe të reja të cilat do t'i përgatisin femra që janë të cilat do të jenë të gatshme që të punësohen. Njëri të kam edhe një kërkesë sa i përket Ministrisë së Punës, është ligji për ndërmarrësi, ne e dim situatën, u përmendën bizneset e grave të cilat janë shumë pak, janë biznese mikro, edhe ato biznese nuk mund të zhvillohen dhe të rriten dhe të vinë deri në atë pikën e dëshiruar. Prandaj është ligji i për ndërmarrësi sociale, i cili ka 3 vite, i cili është kriju, ka dalë një herë në parlament, njërë po prapë është tërhek nga agjenda qeveritare, në vitin 2016, vitin 2017 kam premtu qeveria që do të apusin prapë në agjendën qeveritare, mirë po prapë s'ka hy, edhe tash kur e shikum agjendën qeveritare të ligjeve për 2018, ligji për ndërmarrësi sociale nuk është i përfshirë. Prandaj është shumë e mirë që ky ligj të përfshihet, sepse kjo do të thotë shumë për të gjitha ato biznese, jo vetëm të grave, mirë po edhe mikrobizneset e burrave. Në bazë të këtij ligji do të krijohet krejt diçka tjetër e cila do të sjellë tyra si për buxhetin qeveritar, ashtu edhe do të krijon tyra dhe do të krijon vende të reja të punës edhe për gjithë shoqërinë. Faleminderit. Faleminderit. Po, ju lutem. Atëherë po fillojmë prej fundit, prej pyetjes tretë, sa i përket ligjit për ndërmarrje sociale, do vonë Mleni të tregoj se veç javën e kaluar ka kaluar në leximin e parë në Kuvendin e Republikës Kosovës. Po, do të thonë para 2-3 ditësh, kështu që është një lajm i mirë besoj. Edhe është një projekt ligj që do shndrohet ligj besoj shumë shpejt në leximin e dytë që faktikisht ka më ndihmuar shumë në aspekt, që është përqyer nga shumica. Pyetja tjetër ishte në qendrat e aftësimit profesional. Në qendrat e aftësimit profesional, sa unë kuptova, mungojnë profilet që gruan do ta vanin zërin e vetës, se përket të nevojave të tregut punës. Sa ishte kështu zëri. Unë mendoj që në të qendrat ku ne i kemi realisht ka profile të ndryshme. Mirë po, këtu jemi që në rast sepse ideja është që edhe nga rajoni, realisht, faktikisht që vjen ajo qendër, realisht aty shkojnë edhe kërkesa. Realisht nga studimi që bëhet, sepse shumë çka lidhet me rajonin. Nuk mund të jenë të njëjtat profile ta zonë sikur në qendrën e Gjelanit, sikur në Gjakov, si në Mitrovice e kështu me radhën pe ku dion. Po megjithatë në bazë të nevojave të tregut punës, ne jemi të mirësorë mi pritet edhe kërkesat. Ne kemi qendrat aftësimit profesionale që kanë nga 10 deri në 12 programe. Mirë po ka qendrat aftësimit profesionale që kanë 7 apo 8 programe, sepse deri këtu domosdoshmë kemi në Rrin. Po gjithsesi nuk do të thotë që ne do të ndalemi këtu, ne do të ecim përpara faktikisht edhe besojmë që në këtë drejtim jemi në rregull edhe me juve dhe besoj që do të kemi bashkëpunimin e duhur. Po edhe ne ecim me racionalisht kushtet buxhetore, këto do ta kemi parasysh. Faktikisht po te plani i punës së agjencisë për vitin 2018 ishte një pyetje e parë që zonja e boni. Unë mendoj që po kemi para po, edhe në trajnim punë, kemi para po edhe vetë mundësim, kjo do të jetë pjesë e grantave, kemi para po edhe praktikën punë, kemi para po edhe subvencionin paga për bizneset e përgjithshme, realisht. Po edhe këtu do të thonë në kuadër, sepse gjitha këto janë ajo që quhet masat e tregut aktiv të punës, realisht. Gjithsesi që do të jeni të mirëseardhë faktikisht, do të thonë që nga mesi janarit e tutje, realisht me apliku, me programe, faktikisht kur do që hapen ato. Ne jemi të hapur për bashkëpunim dhe besojmë që nuk po them që do të ketë diskriminim pozitiv, po megjithatë do t'i kemi parasysh. Faleminderit shumë. Në vërtet pyetja e parë ishte edhe për 2 zëvendës ministra të tjerë, nuk dija. Apo të shkojmë me pyetjen tjetër. Selva?
Përshëndetje, unë jam Selmeti Gashi. Pyetja ime e parë është për zënës Ministrin e Punës. Pse grave të cilat ju vdesin burrat dhe se kanë moshën ende për pension nuk kanë drejt me trashëgu pensionin e bashkëshortit? Edhe pse ligji për pension dikon aty mes e kishni rregullore e cila e thot këtë se gruaja mund të trashëgoj pensionin, por jo zyrtar kush diku nuk e implementojnë këtë. Në një, në ndë, qendrat për aftësime profesionale, kom pas rastin me marrë pjesë dhe është një problem aty sepse regjistrohen 5 orë, ndërsa me nxënësi, po i quajnë nxënësi, ata cilë shkojnë me u aftësu, bëhen vetëm 3 orë. Edhe llogaritja bëhet në fund që 200 orë mbahen me ata kursista, ndërsa në fakt aty dikun heken sa përqind, sepse vetëm nga 3 orë mbahen. Edhe tjetra është pse nuk kanë drejt për shembull të marrin pjesë në aftësime tjera nëse kanë nevojë dhe kanë interesim prej një profili në profilin tjetër, nuk kanë drejt. Pse? Dikun mas 1 viti, 2 vite veç, jo më herët. Thuhet se qëndron një numër I madh në fritje për secilin profil, mirë po ato pauzat mes moduleve të kurseve janë shumë të mëdha. Është faktikisht një parrëgullsi. Shkurt. Trajnerët, ka trajner I cili punon pa kontratë, edhe është shumë problematik, është një stres aty, nuk është në rregull për shembull me majt kurse me nxënësa, ti faktikisht nuk ki kontratë edhe nuk din çka po bëhet me ty, a je të punu vullnetar apo ki mu pagu një ditë, që kjo nuk ishte mirë sa e pashon. Ka që me kisha. Që përket pensionit familjar, mendoj që kanë të drejtë dhe nuk e di për çfarë rasti për referoj, por megjithatë janë kriteret, sepse çdo kush I plotson kriteret ligjore të përcaktuara që kërkohen dhe se që është trashëgimtar I pensionit. Po sigurisht se mund të jetë ndonjë keq kuptim te plotësimi I kritereve dhe kjo ishte e tëra. Te çështja e aftësimeve profesionale. Po mendoj që trajnerët realisht kanë një kontratë pune dhe kanë një kontratë për shërbimin që ofrojnë. Dhe ju e ngriti një gjanë që tha që ata I shkrujnë më shumë morë sa që I marrë. Po mendoj që komplet shoqëria do të me konë aktive. Edhe nëse nuk ka pas në program implementues, apo më mirë me thonë, monitorues, se ka monitoru trajnerin se ai ka mbajt komplet ligjëratën, krejt komplet kursin, me orë të përcaktume, realisht edhe vetë klasa është me konë aktive, unë s'pa thënë që ka ndodhë apo nuk ka ndodhë, po derisa ju e thatë, unë po I qasë në këtë formë, sepse nuk e di që ka ndodhë një gjë të tillë. Po me gjithë thatë, do më thonë, ne sot po kërkohet që komplet shoqëria me konë aktive në këtë drejtim. Dhe nëse dikush ka marrë obligim që të punoj 100 orë, apo 30 orë, varësisht se sa orë, ai të gjitha do t'i marrë. Dhe për mirë po, deri më tani ne nuk kemi ndonjë rast të raportuar lidhur me këtë. Se përket kontratave të punës, faktikisht ne kujdesemi që kontratat qoftë në shërbim, qoftë të do të rregullt, realisht të realizojnë me trajnerët dhe absolutikisht varësisht për mundësive buxhetore ne vazhdojmë me programet e thashë edhe praktikisht. Faleminderit. Edhe kjo, edhe 3 vite nuk e plotson moshën për me dalë vetë në pension, ato 75 euro, 100 e sa jepen për shkollat mesme se s'di sakt. Edhe kësa ju ka ndërprej pensioni I burrit, edhe ajo faktikisht është pa asnjë ndihmë financiare. Gruaja para lufte ka punu, mirë po se ka plotsu, tash ajo kur del vetëm pension ajo ka me plotsu atë vitet për pensionin e vet. Mirë po tani, këto 3 vite, ajo është pa asnjë cent. Edhe ka shku në punës me shenjë sociale,